sot me lenë Allah të Azogjel, do të vazhdojmë me citimin e haditheve që përshkruajnë Mehdiun a.s. Janë një numër i haditheve, të cilët hadithe, transmetime, plotësojnë njëra tjetërën dhe përshkruajnë detajisht Mehdiun a.s. Që me pas qartë, çdo informat që ka të boje me këtë njeri të mirë dhe me këtë besimtar i cili do të cilë mirësi dhe bereqet në biruzën i toksor në kohën kër ai do të zbras. Në hadithin në vijem, hadithi i dytë o pra kjo, thot për nga mberi s.a.s. u beshiru këm bil Mehdi, ju japë myshde për Mehdiën. Pra myshde për ardhin e Mehdiët. Pas taj tha, ju ba'tho ala ikhtilafi min an nas wa zalazila, fa yamlau al arda qistan wa adla. Do të vijë me një kohë kur njerëzit do të jenë përçarm mes vete dhe toka do të jetë e stërmbushur me tërmete. Do të vijë me një kohë kur njerëzit do të jenë përçarm me njëri tjetrin. Do ta urrejnë njëri tjetrin, do ta luftojnë njëri tjetrin. Do ta xhelozojnë njëri tjetrin, do t'ja mendojnë të keqën njëri tjetrit. Sa zaman i rëndë dhe i vështirë, ku njerëzit kanë me qenë për qa, s'kanë mu dashtë. Për pak e për shumë, pakur një farsebepi, do të e urej njëri tjetër. Edhe toka do tjetër sërmbushër me tërmete. Do tjetë anën banë botës tërmete. Edhe sot, dhe çdo ditë hini lexoni në për lajmët, në pjesën e kronikës së Zejs që i tho, do të shihni se nuk ka dit me të cilën dit dikun në bot nuk ndodhë tërmet. Gjdo dit ka tërmet. Disa i vërejnë njerëzit, disa si vërejnë, disa i dimna, disa nuk i dim, ama tërmet e ka gjdo dit. Zotin arryt nga tërmetet e zemrës dhe tokës. E thot, ky do të vije në tokë, do të cjele mirësi, drejtësi dhe rahati. Ka me mu fejem le ul ardë, do të ambushe tokë. Do në tokë ka me lullzu me drejtësi dhe me mirqenje. Kema muljet gjurën vë dhulma, ashtu si që do të mbushe tokë para ardhës këti me padrejtësi dhe me krim, gjakderdje, urejtje, gjelozi kështu me rrasë. Ky do të akthej të mamile gjendjen e kundërtën e asaj që ka qenë. Prej të keqen të mirë, prej padrejtësi në drejtësi, prej të tërmete në qetësi. E pastaj, jarda anhu se kene sëma wasa kene lë ardë. Do tjetë knaqër me te, do tjetë knaqër me te banorët e qedit dhe banorët e tokës. Do të aduan këtë njëri me laqët, do të adon këtë njeri Allahu Azogjel, do të adon këtë njeri edhe gjithë njerëzimi. Banorët e tokës kanë me dashë këtë. Do tjetë knaqër me këtë. Dhe do tjenë razi që kjo është bo prijesi, supremi që do të udheqen mbi tokë dhe do t'ju prije besimtarve dhe njerëzimit ka e mira dhe mbara. Do të aduan këtë njeri. E pastaj, jeksimul mal si hahan, ka me shpërnda pasurin si hahan. Njën e prej sahabëve tha, ja Resulullah, qka është ki lafi si hahan? Qka du me thonë kjo? Tha pejgamberi sa sëllëm, ka me nda malin barabar. Kretve njët ka me ju dhe. Ska me dalu me të njofshëm pa të njofshëm. I ofërt i largët. Pasurin publike, shtetërore, pasurinë e muslimanëve, kur ta ndaje, ka më dhon kredve njëtë. Kur kujtë s'ka më dhon më tjetër. Barabar ka më anda. Dhe gjithë dhëtë jenë të knaqër me vendimet e tia. Dhe kjo drejtësi, ka më sjellë mirëqenje, dhe kjo drejtësi do të asile edhe mëshirën e Zotit prej qelit, që përmendëm djetë që Allah ka më qushi, dë bereqetëshëm, toka do të ngjallët, helmet do të largohen, do në të mamile, një jetë, do më dhonën e mirë dhe e këndshme për njerëzimin. Në hadithin tjetër thot,
وَيَمْلَوْا اللَّهُ قُلُوبَ أُمَّتِ مُحَمَّدٍ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ سَلَمْ عَدْلَهُ. Thot dhe Allahu ka me mbush zemrën e umetit me drejtsin e ti. Do njerëzit kanë me dash drejtsin. Pse përmendet kjo? Se do njerën rëthonat caktu me dhe të me një kohë që njerëzit nuk e duan drejtsin. Skan qef me fol drejt. Dhe si vën mirë kur fol drejt. Dhe kur gjikosh, gjdo e një napal hithërota. Dhe pse e din se drejtsia është ka pala tjetër. Në kone e Mehdiut a.s. kur do të gjikot me drejtsi, të di palët kanë mu pajtu. Edhe aj, kunder të cilët do të gjikot, do t'i thu ti e gabim, aj da e pranoj me zëmërgjësi dhe thote faleminderit që më thove se jam gabim. Ka me pranu gabimin e ti. A sot na jetojmë me një ko, është let me mri dhe një të një rezultat, që ti gjikosh e ti thush, ti e ki në drejt, e ti e ki gabim, e ti e të knaqë të dipalt, pa tjetër një napal me thonë diçka. Dhe shumicën e rasteve, kur gjikojmë na, gjder një napal thot, hoxha me të njofshëm, me siguri kam dhonë diçka. I plis me në qaf. A në i ka në atimve. E pashtu nejt mat janë marrë vesht një natë për para. E kam bo plan, ma banën klopkën, ma banën sherin, e organizun këtë. Dhe gjder një napal, apo shumicën e rastëve, se nuk o gjder, ka besimtar të mirë, që dhe të fare s'u intereson edhe elhamdulillah, Allah ka si bura, kam po me sytë e mi dhe me veshtë e mi, që dhe të hoqë si të ishte. E dhe ty kur të ishte, ti e gabim, që të e bdonën, u kry, unë jam gabim. Edhe këto musliman kanë me mejtë dhe rinë kiametë. Ska në mëzhdu krejt, ama në përgjithsi, më mirë thonë, të shumica e rasteve një napal gjder të akuzon ty si gjikues. Edhe pse vinë vullnetarisht, kërkës si sjellë, asë jemi gjukatës, asë kemi që kje që mi mshu, bam, kështu, edhe e fundit Allah fjenë. Edhe na kështu mendojmë së është maj mira, dhe kështu është me shëriat, shtu është ju e vendosë një, e praktikoni ajo në me dhunë së mundem, s'ka më fuqi. Vinë me dëshirë dhe të zgjedhin ata vetë, si u thuti, hajde mu vetëm ne. Ata vetë vinë të ti. Edhe në fillim gjithë thonë, ti si të ishë. Kur gjikojnë se kjo është tamam e kjo e ka dalash, aj që e ka dalash dhe qëtë kanuna. Apo edhe kjo që e ka tamam, nëse ti e gjikojnë se pjesërisht edhe kjo gabim, apet me të ti pak në adu që ishë në ndrejt, a kjo gjikojnë pa diçka këto. A, ogja, me siguri, i kanë dhonë diçka. Me të njofë shumë pak, anoj ka janë. Edhe dytë zakonisht, mbetën të prejkon, këto tipa, këto karaktere. Të më bigaj rak, vintet edhe të pysin, edhe të i lodhësh, i len punët, i len familjen, i len kone lirë argjën ma ato, me sa me argjën me familjen tënde, do në ndenë me ato me orë, në dëgjon të regimet, ka 20 vjetë që kam bo ato, ti du shmi ngusht, ashtë përzre dhe të qafa, i ngonë të 20 vjetë filmin janë ngonë ati krejt, një 20 vjetë këti tjetërit janë ngonë, edhe masani mundo shkonë, ledzon interesosh, ledzo këtë hadith, ledzo atë ajet, me orë dherit të një vendim, i cilë do tjeti drejt për të dipalët, edhe pasë që ta thua është i vendimin, zakonisht njërit e i dhrot, a shumicën e rastave të ditë mbejtën të prejkur me ti. Thu se ti va ki fajnë. A vi vullnetarisht. E do të vje koha e me diut alisam që njerëzit kanë me dasht me zemër drejtsin. Kur tut kjo është e drejta dhe kjo është gjikimi, kanë me dasht. Subhanallah, kjo të regon se do të përmisot njerëzimi, do të ju zbutet zemëra, do të ketë një para përgaditje që me diut alisam pra të muje të gjikoje dhe aj gjikimi ti të jetë i dashër dhe i pranum në mesin e njerëzimit. Hatta je mure munadjen fe junadi fe jekull, men lehu fi malin ha gjeten, deri sa të del një thire se të thot, këshini sa vakti mirë, këshini drecia që ka siel, kuptojni këtë, sa bereqet siel drecia, deri sa thot të dalë një thire se të thratë, e të thot, ku ishtë donë me marë pasuri? Ku ishtë donë pasuri?
Kallëzënje. A ka dikush që donë pasuri? Thema e kumu minën nësi illa regjullën, se e kul. Deri sa në mesin e njerëzve, kur kush ka me thonë, përveç të njerit ka me thonë, unët kam nevoj pasuri, mua më jepni. Do t'i thotë Mehdi a.s. i t'i sëdën, shkote arkatare, shkote depoja e pasurisë, si kur me thonë shkote banka. Shko. Edhe ky do të thotë ati pronarit apo rojtarit të deposë së pasurisë së muslimanve, apo bankierit me thonë gjuhës tonë bashkore, bankierit i cili do të ketë bankën islame, bankën muslimane, që pasuria muslimane do të jetë aty e vendosën, gjithë pasuria e shtetit islam, do tjetë me atë, që kur me dhëmë banka populore, që është banka e shtetit, e do t'i thutë, inën mehdi je muru kënë të otjeni male, e ki do të thotë, me dio më ka që me tonë që të mjapsh pasuri, e da do t'i thotë, ohtho, qëri durt, ngreje gjyben, teshen, qoje, ta mushi, ki ka me mendu se du të mi numru, jo e pa numër. Do të qëli dur të tapna, pa numër, qatë shumë sa që ki s'ka mundë si mi numru, së në mri e mi numru. A ki nevoj pasuri, a të dashtë, kalë zoti, që pa numër do t'japme, ka platë që qërë, për krejtë ka. Hatta i dha haqezehu vë ebë razehu, deri sa të përthekonat që a japin, edhe të e mere të e shef, fe e kulu, kuntu e gjësa o ummeti Muhammedin sallallahu alaihi sallam nefsen. Deri sa ta more krejtat e pasaj tët, u binda se jam lakmitari ma i madh mesin e umetit të Muhammedit sallallahu alaihi sallam. Ky pasaj dhe tët, e u agjiz anni ma vësiahum, si ta marë kur edhe unë e kam atë që e kanë njerëzit tjerë. Dhe dhe tët, fejerut dhehu fela juk belu minho. E ki do të thote, valla nuk e du, o bona pishma. Une kam, sikur që keni ju, ama u binda se jam si unët. Kishtaj vetë, për vetën do të fole. Kur japin dhe në merve sa të dush, merë, veç a munë ishme marë, merë. Kimaj si ti mare, hop, do t'i zbutët zemë. Po thotë, pseve ta marrë, unë e kur unë e kam, sikur këto tjertë, aha, sa kanë këto tjertë, edhe unë e kam, ato s'marin, pse unë e ta marrë? Qka më dutë, kuda që? Do t'a këtheje. Kur do t'a këtheje, do t'i thonë, ja, s'ka mundë si me kësi. A doli prej arkës, s'këthejet prapë. Mere, ku dush që është ashtë? Se i thonë, ajo që del prej arkës, nuk këthejet më brapa. Njerë ajë që thotë se kam nevoj, ati i ipët, ajma sa një abut pishpan, asbut pishpan punë ati. Ati do t'i ipët pasuria, si pranot. Inna la në khudhu shej, e në atë i na, do t'i thotë nuk e marë me atë që i kemi dhonë. Ajo që delë prej kacës, nuk thejtë prapë në kacë. U kuri kjo punë, dush me marë. Fe e ku nuk e dhe li keseba sinine, e u themani sinin, e u tis e sinin. Thumme la khajre fin a ishi ba adehu. Thotë për nga mbiri, thasën, dhe kështu ka me konë gjendja, 7 vjetë, apo 8 vjetë, apo 9 vite. E mas tyre viteve, mas ka me pas hajri jeta. O gjemat, me një vend ku ka drejtësi, ka manë për kretë. Me një vend ku ka drejtësi, gjithë janë të pasër. Edhe gjithë kanë mirqenje. Me një vend ku ka drejtësi, s'ka nevoj me vjedhë askush. S'ka nevoj me u korruptu askush. S'ka nevoj me rrejnët, me mashtru askush. Ati për gjithë ka. Ati për gjithë ka. Andaj, ajo që me cilën veqohet Mehdi a.s. është se me drejtësi dhe të asjede gjithë këtë mirqenje mbi rruzullin toksor. Dhe kjo drejtësi dhe të asjede pasuri dhe hajrë dhe bereqet për gjithë njerëzit që jetojnë mbi rruzullin toksor. Thot në hadithin e tret që transmeton Aliu radhiyallahu anhu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el mehdi minna ahl al bayt yuslihuhu Allahu fi leilatin.
Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Mehdiu është prej meje, ehlul bejt, pjesë e familjes teme, pra prej familjes e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që thamë se është stërnipi Hasanit radhiallahu anhu, i biri Aliut, i biri Fatimes, së bijës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gjendjen e këtij Allahu do ta përmirësojë brenda një nate. Gjendjen e tij Allahu ka me përmirësu brenda një nate. Si ka me përmirësu? Si ka me përmirësu? Do ta përmirësoj në atë kuptim se Mehdiu, ky Muhammed ibn Abdullah, do të jetë njëri i rëndomt, i cili do të ketë dije fetare. Nuk do të thotë që do të jetë njëri i keq apo njëri i devijum që Allah brenda natës do t'ja përmirësoj gjendja. Është për qëllim brenda natës do t'ja ndryshon gjendja. Do t'ja ndryshon gjendja. Dhe Mehdiu alayhiselam do të ketë dije fetare. Dhe këtë kanë argumentuar dietarë duke thonë pasi që kë do t'i prije musliman, do të gjikojë në mesin e muslimanëve, do t'i dije rregullat dhe parimet e rregullave të përgjithshme fetare, fikore dhe në qoftë në disiplinën e akaidit apo shkencën e besimit apo fikut apo gjykatës, kjo tregon se ai do të ketë dije. Por Allahu Azza wa Jall brenda një natës do t'ja zbute zemrën këtij, do t'ja ndryshon gjendjen, që këtë e kuptojë se është personi Mehdi i cili duhet të ndryshon gjendjen e njerëzimit mbi rrugën toksor, edhe njerëzive që jetojnë rreth tij dhe me te, Allahu do të azbute zemrën, do të tashtire në mendje që Mehdiun të e përkrojnë dhe të japin besnidhen dhe të zgjedhin si prijes të muslimanve. Të shkojnë njerëzit val e të japin besën. Se mbrenda një natës ka me ndodhë kjo. A i ka me ra me flenjtë, si një njeri i mirë, musliman i mirë, i qëri ka një farë dije fetare, ka një farë diturie për gjithshme, bje me fletë qotë në saba, dhe kjo është i përgaditën, si që kishë dhe shpirt nishtë, që me pranu dhe tyrin që kanë me kërku musliman të e marë. Jo se kjo do të kërkoja. Do të vinë musliman të e donë, ti dush me qenë njeri, i cilë njeri dush me i pri umetit. Ti dush me qenë shpëtimtari, ullëzuesi dhe prijesi i umetit. Dhe do të filloj njerëzit me adhon besin dhe kjo do të pranoja atë besnide. Se me shkuninat për para me adhon, para kësaj nuk do të pranoja. Allah më brenda natës, ka me u azbut zemrën besimtarve dhe do të inspiroje besimtarët që ato të e përzgjedhin me Dhiun alayhiselam si prijes dhe dhëqës tyre, dhe kjo binde do të ngjallet edhe tek Mehdiu, i cili do të pranoje këtë teklif që kanë me abo umeti, kanë me abo muslimant, dhe kështu Allahu gjendjen e këti burit të mirë do të ndryshon mbrenda një natës. Andaj, nuk janë të vërteta pretendimet si i përmendin djetartë që disa janë mundu me thonë se kjo do tjetë njëri kesh, njëri jo i mirë, apo njëri që s'ka lidhe me fe, e mbrenda një natës Allah do të aboje këtë shumë musliman të fortet, mirë, e më njëre nesër, jo, kjo nuk mban. Nuk mban, nga se argumentet që janë të përgjithshme kur ti bësh, bashk, thot, ato pjesës të mozaikut, del në mejdan, se kjo ka një uri fetar, ka dituri fetar. Dhe se kjo nuk të ta kërkon udhëtsin, por do të kërkot prej këti që kjo të bëtë udhëtës dhe prijes i umetit në atë kohë. E pse ato bashket të e kërkojnë, Allahu Azza wa Jall do të azbut zemrat e besimtarve dhe ata do të jenë të bindur se ky person, ky njeri duhet të jetë prijesi dhe udhëtësi i karavonit të drejtësis, dhe këti Allah do të azbut e zemrat që kito e pranoja të teklif. Ashtu edhe do të ndodha. Thot për nga mberi sa nësëm në hadithin e 4-t, El Mehdiu min utreti min veledi Fatime. Thot Mehdiu min utreti, pra është prej familjes teme, është prej
prej, me thonë, lozës teme, dhe pas të thotë, min vëllet i Fatime, i biri i Fatimes, apo nga bite Fatimes. E përmend bijen e ti, Fatimen, edhe pse në islam, në regullat të përgjithshme fetare, do të që të mos kemi këtë shkuptime në sqarimin e hadithit, fëmiju i mveshët babës. Kjo është i biri Aliut, stërnipi i Aliut radhëllahu anhu, i Hasanit të birit të Aliut radhëllahu anhu. Andaj dhe gjithkohë se përmendu në ashtu. Por pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur tregon lidhjen e tij më të afërt, ka vija e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam direkte, thotë ky është i biri i Fatimes, sa e tregon si nip të vetin këtë rast. Si nip të vetin tregon se e kam nip ka Fatimia. Sa e ka pas edhe bija tjera, dhe nuk ka thonë është nipi im, por ka thonë është nipi im i cili është ka Fatimia radhiyallahu anha. E jo se Mehdiun do të thotë ja nxjet apo përkatësinë e tij e bën me Fatimen radhiyallahu anha, por se nga se përkatësia e fëmijës çdo herë lidhja është ka baba. Çdo herë është lidhja ka baba. Andaj nisam thot Muhammed ibn Abdullah, Muhamedi biri Abdullah. Edhe kjo e ka emrin Muhammed ibn Abdullah Mehdi alayhis salam. Dhe kjo bëhet vetëm sa për sqarim me tregu se nip e kapi cëllës bitë të ti që të mos ketë hutime në sqarimet islame. Gjabiri radhëllahu anhu në hadithin e 5 transmeton se ka thonë pejgamberi s.a.s. Jenë zilu Isa ibn Maryam fe e kulu emiruhum el Mehdi ta ala salli bina fe e kulu la inne ba'dahum emira ba'd tekrimetullahi hadhihil umme. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të zbret Isa alayhi salam kurse Mehdiu alayhi salam do të thot. Emiri i muslimanëve do të thot se Mehdiu alayhi salam do të dal para Isës alayhi salam. Kur do të zbret Isa alayhi salam do të thot Mehdiu, hajde thot dil dhe banu imam jon. I thot Isa alayhi salam, thot jo. Jo, na i prim njëri tjetrit së bashku dhe Allahu ka ndëru umetin e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam që ata në ahirul zaman të jenë prijes. Nga se Mehdiu alajhi wasallam është nga umeti Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Kurse Isa alajhi wasallam ka pas umetin e tij. Dhe në shenjë respekti të Muhammedit sallallahu alajhi wasallam dhe umetit të tij që ka me qenë umeti ahirul zamanit, Isa alajhi wasallam nuk del imam, por si thot Mehdiu ti vazhdo. Dhe Isa a.s. falet mas me ediut. Por edebin, kjo tregon edebin e lartë dhe respektin e lartë dhe terbijen që do të ketë me ediu. I që kërë të ashe Isa a.s. që përmeni në hadithën se do të ndodhe kjo namazën e sabat në sham, kërë dhe të shef me ediun, Isa a.s. do të bëjrëm dilema. Do të jo të tiki me dalë, se Allahu e ka ndëru umetin e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam që me qenë imamat udhëhecit e ahirul zamanit. Dhe Isa alajhi wasallam do t'i bëhet pra tabi në mamluk Mehdiut. E Bisejde al-Khudri në hadithin e 6 transmeton dhe thot se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam min alladhi yusalli Isa ibn Maryam khalfahu. Thot, do tjetë nga umeti jon personi pas të cilit do të falët Isa a.s. është për qëllim Mehdiu. E ka të regu këtë për nga mbiri s.a.s. në shenë respektimi dhe në shenë të glorifikimit me thonë të umetit të Muhammedit s.a.s. me të regu, me na të regu neve sa umet e madhë qemi, sa që mas ti umetit në këllu zemana dhe për nga mbërë do të falën. Edhe Isa alayhis salam do të falet mas ti umet. Me kuptua vëllezër sa na ka dash neve pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Se dhe sa na ka veçu. Dhe çfarë respekti kanë ndaj këtij umetit edhe pejgamberët. Çfarë respekti dhe çfarë nderi kanë ndaj këtij umetit edhe pejgamberët. Saqë as pejgamberët nuk do të dalin në mamlëk para këtij umetit. Me kuptua se
sa të çmushëm jemi në syrin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sa të dashur jemi në syrin e tij, dhe çfarë respekti dhe çfarë nderi kanë mi bu këti umetit, gjithë umetet tjera. A i kuptonë në vla, e ndinë dë njëre ti kur të thush vete se unë jam umeti Muhammed Mustafa sallallahu alajhi wasallam. Duhet me të lëvi zemrë, hopë, me të knatë shpirti, që ti e pjesë e këti umetit, umeti privilegjum, i dashër dhe i vequm, sa që dhe në akhirë zaman, asisa alajhi wasallam s'ka me dalë para këti umetit me imam lëk. S'ka me dojtë para këtë umetit me imam lëk. Edhe këtu do të përmendin një mesela, një këshil për imamat. Për imamat, por edhe për gjemat. Imamat, kur të shojnë se ka ardhë ndo një imam misafir, është edep dhe terbije që mi dhonë për parësi. Janë dhe imamat, thu se mbaskia janë lidhë në atë mihrab. Ka tijen të respektojnë të andërin të kanë. Thu se me dojtë dikush imam, kam ja marë mihrabin dhe ja marë e gjamien. O vla, ka ardhë misafir. Kalimtar, ndëroja atë hoqë, ndëroja gjematin tëndë, gëzoja gjematin tëndë. Le të mësojnë se pas ka hoqë filan vendin, le të mësojnë se filan vendin, pas ka gjami, se pas ka në vlaznia atje, lidhe umetin me njëri tjetër. Bëhu i dashë, bëhu pak ma zemërgjon, ma gjentë në men. Se s'ka me të hangë mirabim, se dhe njerë imam, apo dy misafiri që ka ardhë. Nomi nuk botë. Ai kalimtar i rastë ta. Ndërëj vetën, ndërëj dijen, ndërëj kolegën tëndë, ndërëj imamin që ka ardhën, ndërëj gjematin tëndë. Se gjematik zotë, kur të shofe se dë njerë keftu një misafir, kur të shofe se imamat respektohen, duhen me zvete, pas edhe muslimant kanë mudash me zvete. Kur të shofe në ato gjallartë, gjemati kur të shofe se o gjallartë, së respektohen me njëri tjetën, qka për e gjemati më respektu? Andaj le tjenë matë vëmenqëm. Kjo është edep terbije islame, që imami kur qefë se një hoqë ka ardhë dhe të shtafru atë në mihrab për para, qite imam, bani sajgi, bani ndërë. Si që bëri den ndërë dhe sajgi, me hediju, Isës a.s. Dhe nuk doli imam, ti bëje të ndërë, mundet më smedal, me të në falë, se kam zorin mirë, se kam, se jam mirë me shnet, jam për të gutë, ama ti bani ndërë në respektin tëndë. Se kjo është terbija islame e umetit të Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Këshiron Mehdi është prej umetit të Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo umet e pas ka terbije dhe etik imamave mysafir me judon për parësi. Një namaz dhe e fale dhe shkoj në gratë. Sta hanë mihrabin, mosu tot. Asta zënë vendin, mosu tot. Edhe s'ki me vdek për bukë pëse ki me lonë njerë imam. Andaj, këto janë edukata, terbije, që të mi pasu umetit Muhammedit asëm, që të me pasu parjer imamat, o gjallart, o dheqësit, priesit, fetar, që misafirt imama me nderu, dhe mi respektu. Se për një namaz që da fale, nuk bëhet nomi dhe kjo u dëshmun në transmitimin që përmendëm maherët. Ibn Mesudi radhiallahu anhu transmeton se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun la tawwala Allahu dhalika al-yawm hatta yab'ath fihi rajulan minni aw min ahli bayti yuwati'u ismuhu ismi wa isma abihi isma abi." Këtë hadith e përmendëm në fillim, ku ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikurse mos kishte mbetur nga kiameti për posa një ditë për të bëu kiamet, Allahu atë ditë do ta kishte zgjatë. Do të kështë zgjatë kohën e asoj dita. Do të kështë ndru ligjin e ti në kosmos, që dita e nata mos t'i kenë vetëm 24 orë, por do të kështë zgjatë atë, ditë Allah. Vetëm e vetëm që të vije një pengamber, që të vije në falni një njeri, i cidhë njeri, do të kese emrin tim, që do të kese emrin sikur emri im, do të kese emrin e babës sikur se emri i babës tim. Pra Allahu Azogjel, se ban kiamet pa e siel me hdion dhe pa ardhën kjo personi që do të ndryshoje njerëzimit dhe gjendën e njerëzimit. Dhe hadithi i fundit për sot, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la takumu sa'atu hatta yalia rajulun min ahli bayti yuwati ismuhu ismi.
Thot pejgamberi sa nuk ka për të bëu kiamet derisa të vijë një person i cili person e ka emrin e njëjtë sikur emrin tim. Pra ta ketë emrin Muhammed. Nuk ka për të bëu kiamet pa ardhur Muhamedi i cili njihet me emrin El Mehdi. Shkaku i kohës dhe rregullave tona që i kemi në xhami, për sot do të mjaftohemi me këto mësime, me këto hadithe që i përmendme, duke lutë Allahun azhuxhet që Allah të na japë mirë dhe shëndet, që të vazhdojmë në ditën e nesërme me këto dersën e nasihate. Allah azhuxhet ua pranoft namazin, ua pranoft agjerimin, ua pranoft duat, ua pranoft sadakat. Allah edhe është ymër, shëndet, Zoti edhe është mirësitë e dunjos dhe ahiretit. Allahu ua largov çdo breng dhe siklet që keni në jetë, dhe ua dhash të mirat e tokës dhe qelit. Walhamdulillahi Rabbil Alemin. Zoti koftë razi.